Horoskopi ditor, data 7 prill 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale. Dashi, puna me një person të talentuar do t'ju bëjë të ndiheni pak të frustruar. Për herë të parë ju ndoshta do të dyshoni në aftësitë tuaja. Megjithatë është diçka e shëndetshme për ju. Duke bërë disa hapa prapa mund të shihni fushat ku mund të përmirësoheni. Demi, është koha të adresoni disa probleme në vendin tuaj të punës. Njerëzve nuk ju pëlqen që të punojnë me kolegë abuziv dhe shkaktojnë heshtje si pjesa tjetër e grupit. Si rezultat është e pamundur të arrini konsensus. Binjakët, nëse doni të shijoni fundjavën duhet të bëni disa plane paraprakisht. Nëse prisni momentin më të përshtatshëm për të nisur diçka, mund t'ju dyshtojë dhe plani juaj. Uluni me kalendarin përpara dhe bëni një planifikim më të saktë të gjërave që ju keni në perspektivë për të bërë dhe objektivave tuaja. Gafordia, mendoni me kujdes përpara se të pranoni një pozicion shumë me përgjegjësi. Mund të jetë më mirë një orar fleksibël. Tu përgjigjeni disa kërkesave familjare është shumë e rëndësishme se të qëndroni gjatë gjithë kohës së punës. Mos u shqetësoni me mundësitë për të avancuar dhe do të vinë atëherë kur keni më shumë nevojë. Luani, të mësoni nga një ekspert i kualifikuar do të jetë më e vështirë se sa parashikoni, por megjithatë instruktori juaj nuk do të jetë aq i butë dhe i mëshirshëm sa ju mund të parashikoni. Është e rëndësishme të jeni gatshëm për ndryshimet tuaja. Virgjëresha, jeni pak ziliqar për ata që kanë më shumë se ju. Ju duket e padrejtë për një luftë gjatë gjithë kohës, ndërkohë që me ata që kanë më pak talente jetojnë lehtë jetën. Ama duhet vështroni shpirtrat e këtyre njerëzve që të mbeteni surprizuar. Peshorja, dikush që ka ndërhyrë në jetën tuaj personale duhet ballafaqohet. Edhe pse urreni të keni konflikt mënyra e vetme për të ndaluar këtë situatë toksike, është që t'jeni i shtangur. Duhet të keni pak kurajo për të thënë jo. Akrepi, keni një impuls për të ndihmuar njerëzit të nevojë. Disa njerëz e vlerësojnë këtë kurse të tjerë jo. Qëndroni më mendje prekt për kompaninë ku punoni. Duhet jeni të kapshëm për djellëzit e kolegëve. Shigjetari, e keni patur të vështirë për të gjetur mundësi dhe për të shprehur aftësitë tuaja. Kjo ka qenë dekurajuese. Në vend që të përplasni kokën në mur me tulla, ndryshoni drejtim. Bashkoni me një organizatë sociale ose profesionale. Të takojeni me njerëz që ndajnë të njëjtat distanca dhe ambicie me ju do të jetë bekim. Britsjapi, besimi i te për të ishkaktuar nga një pengesë do të jetë pak i lodhshëm. Në fakt, në vend që të bërtheni nga shoku që mund të keni, duhet të mblidhni veten dhe të shkoni plurin. Kuptoni se çfarë duhet bëni për të përmirësuar. Ujori, në vend që të pretendoni se keni një uri ekstra nga një subjekt i komplikuar, pranoni ignorancën tuaj. Bëni shumë pyetje dhe qëndrimi i përulur i juaj do të jetë me përshtypje që dikush mund kërkoj staf. E 12-a zodiakale, peshqit. Të përpiqeni të keni mbështetjen dhe suportin e dikujt duke i bërë një dhuratë të shtrenjtë, do të jetë dështim. Më mirë punoni fort dhe ofroni një punë brestënse. Qëndrimi në një situatë pa rrugdalje do të degeneroj rrugën tuaj.